të dashur vëllezër motra, të dashur miq. Jemi në Pashkë, është një Pashkë disi e veçantë për ne. Do kishim dashur që këtë ditë, ta kishim festuar në një mënyrë tjetër, duke ardhur në kishë, duke këndtuar meshën, duke u kthyer pastaj në familjet tona, ti këmbenim vizitat me njëri tjetrin, ndërmjet krishterësh, por edhe ndërmjet jo të krishterësh, të cilët vinë dhe na bëjnë vizitë në këtë ditë. Për shumë arsye, kjo është e pamundur. Është e pamundur për shkak të situatës që ne po kalojmë. Është e pamundur sepse në këto momente kemi edhe shumë vëllezër dhe motra tona që po vuajnë nëpër spitale, që po punojnë, që po angazhohen nëpër spitale për të mundur këtë virus. E atëherë neve nuk mund të rrim pa i festuar Pashkët, edhe pse kjo situatë po na pengon që të mblidhemi të gjithë bashkë. Imaginoni pak Pashkën e parë, të para 2000 vjetëve, diku aty nga viti 30, si natën në cilën një gur u vumbi varrin e Krishtit, u krijua një heshtje dhe një qetësi e madhe për dishepujt, duket se gjithçka kishte mbaruar, duket se gjithçka fliste vetëm për vdekje dhe për kryqëzim. Por në të vërtetë, atë natë, dal nga dal po ndodhte diçka e paparë dhe e padëgjuar. Guri i varrit po rrokullise dhe nga i varri del autori i jetës, del Krishti. Sepse jeta është kështu, ajo ndoshta nuk ndihet kur fillon dhe lind, por pastaj shpërthen. Pavarësisht kësaj situatës tonë, Krishti ngjallet. Pavarësisht kësaj dhimbje që po kalojmë të gjithë bashkë, Krishti ngjallet. Dhe në jetë është gjithmonë kështu. Pavarësisht se situatat mund na flasin për rreth, për vdekje, për trishtim, për smundje, jeta është gjithmonë më e fortë. Prandaj të dashur vëllezër e motra, dëshiroj që të vi tek familjet e juja, tek zemrat e juja, këtu në diocezën e Rrëshenit, dhe t'ju them të gjithëve gëzuar Pashkën. Ju uroj dhe juftoj që mëngjesin e Pashkës, kur të zgjoheni dhe të ulini të gjithë përreth tryezës për të ngrënë të bekumen, sikurse i themi ne, të uroj njëri tjetrin niprit gjyshat dhe gjyshat niprit, bashkëshorti bashkëshorten, prindrit fëmijet, e kështu me radhë, të gjithë së bashku të urojmë njëri tjetrin dhe të themi, Krishti u ngjall, e të përgjigjemi bashkë, me të vërtet u ngjall. Kurajo dhe shpresë të dashur vëllezër e motra, me Zotin në zemër, me Zotin si prijes të jetës tonë, ne do të ecim përpara, jeta do të vazhdojë dhe një ditë të gjithë bashkë, do të përqafohemi, do t'ja urojmë njëri tjetrit gëzimin e jetës që na vjen nga Zoti. Gëzuar Pashkët, Zoti ju bekoftë të gjithëve.